Një racë gjigande me disa grepa peshkimit të ngecur në syrin e saj i ka kërkuar ndihmë dy zhytëve për t'ia hequr dhe më pas ka pritur me durim që ata ta bëjnë këtë. Fotografi Jake Wilton po zhytej në brigjet perëndimore të Australisë, kur kafsha 3 metra e gjatë ju afrua ti. Unë zhytem shpesh në zonë dhe ishte si kur ajo të më kishë njohur dhe të kishte besim të kumë për të ndihmuar. Ajo mu afrua dhe më pas nisit më prekte për të më treguar syrin, rëfen ai. Again and again. Pamjet e pabesueshme tregojnë Wilton që zhytet disa herë drejt kafshës dhe i heq grepat, dhe Raja largohet kur grepi i fundit i hiqet nga syri. Ajo nuk lëvizi fare, jam i sigurt se Raja e dinte se Jake-u po përpiqej të nxirrte grepat, thot biologu marin Monty Hall. Në fakt Raja dhe këtij lloji konsiderohen si një nga krijesat më të zgjuara të botës në Nujore dhe janë të zakonshme në brigjet e Australisë Perëndimore. Gjigantët e oqeanit mund të rriten deri në 7 metra dhe të jetojnë për rreth 50 vjet. Ato janë të padëmshme për njeriu.